Ushtria me kalorës, thot dikush. Këmbësorët dhe flota luftarake, thot tjetri, janë bukuria e prore mbi tokën e zezë. Kurse unë them, gjithë që dashuron njeriu. E kam të thjesht arsyetimin. Të gjithë mund ta kuptojnë. Ajo. Bukuroshja pa shoqe në botë, Helena, braktisi burrin e virtytshëm dhe anijes i hipi drejt bukurisë prore. Gjithë shtetin e Trojës rënoi. Për djalin e përprindrit, as pak nuk mendoi. Afërdita, mendjen ja mori. A kështu edhe mua. Më zumalli për në aktorin. Sa doa t'ja shoh, ecjen e lartë, shkëlqimi i rrëzëllitës të fytyrës. Nuk doa të shoh kot që lidese. As këmësor që ndeshën. Historia e njerëzimit është histori luftrash. Shpesh ato janë bërë për plaçk e pushtet, me raste edhe për dashurinë. Këtë na i rrëfejnë edhe legjendat romantike të figurave epike, luftëtarë dhe heronjë, teksa janë përplasur e përleshur në situata tragjike, teksa kanë shkatruar e rrafshuar perandori, çuditshëm në disa raste kanë ndërtuar edhe vepra të mrekullueshme në emër të dashurisë. Pushtetar të mëdhenj të fuqishëm, apo edhe përfaqësues të komuniteteve të vogla lokale, ndërkohra kanë ndërtuar vepra të mëdha apo të vogla në dobi të publikut. Rrugët, qytetet, portet, ujësjellësit, ndërtesat administrative, kulturore apo fetare, janë dëshmi e zakonshme arkitekturore e urbanistike të historisë. E po historia vetë është plot me këto dëshmi të kohës, që na dëftejnë se ndërtimi këtyre veprave u shërben të nevojave strategjike dhe politike të prisve, apo nevojave të përditshme të komunitetit. Por ka edhe rastet veçanta, kur tashmë tradita na ofron një variant interpretimi krejt tjetër për zanafillën e disa ndërtimeve apo objekteve. Në themelet e tyre qëndrojnë dashuritë hyjnore, apo dhimbjet njerëzore, ndjenjat e paralizuara, apo ndarjet tragjike. Forca e këtyre pasioneve lartësoi mure, ngriti monumente, si gjurm të shndrimit të pasionit në vepra të prekshme që i mbijetojnë kohërave. Shumë vepra kryen në emër të dashurisë dhe shumë të tjera në emër të urrejtjes. Janë forca që kanë vënë në lëvizje botën që kur mbahet mend dhe gjurmët e tyre i gjejmë kudo. Ato vijnë nga e shkuara, janë pak të dukshme, por jo pak të forta. Në disa raste, më të forta se sa muret, fortesat, qytetet. Qyteti antik i Antigones shtrihej mbi kodrën e Jermës, pranë fshatit saracinisht të Gjirokastrës. Emri i tij dëshmon se duhet t'jetë themeluar nga mbreti Piro i Epirit në vitin 290 para erës sonë për nder të gruas së tij, Antigones, bije mbretit Ptolemet të Egjiptit. Plaja mbi të cilën ishte ndërtuar qyteti antik i Antigones zotëron gjithë luginën e Drinos përballë Gjirokastrës. Sipas historianit të lashtësisë Plutarkut, ishte një qytet i cili lindi nga dashuria dhe u shkatrua nga urrejtja. Dashuria e një prisi për një grua, me gjasa aq e bukur sa ta përjetësonte emrin e saj në shekuj. Mbreti i famshëm i Epirit, Piroja,
Kysh në rinit të ti kori famë për kurajon dhe trimrin në luft. Ishte vetëm 21 vjeç ku luftoi trimrisht bashkë me Demetrius Poliorketes, kunatin e ti, kundër Ptolemeu të parë Soter të Egjiptit. Betejën e fitoi ky i fundit, dhe traktati më pastaj mi paqes mes Ptolemeut dhe Demetrit e qoj Piron rob në Egjipt, me kusht që Demetrit të mos shkakton të më trazira. Duket se me sjedhjet dhe aftësitë e tij, Piro arriti të fitonte simpatinë dhe përkrahjen e familjes mbretërore. Në shenjë nderimi, ata i dhanë për grua Antigonën, të bijën e Berenicës së parë, mbretreshe e Egjiptit. Me Antigonën, Piroja pati dy fëmijë, Olimpian dhe Ptolemeun. Por fati nuk e donte që çifti të qëndronte bashkë gjatë. Thuhet se Antigona ndëroi jetë më njëherë pas lindjes së fëmijës së dytë. E ndërsa një mbretresh vdiq, një qytet i ri lindi në shpatin e djathtë të luginës së Drinosit në shekullin e 3 para Krishtit. Një qytet që do të mbante emrin e të ndjerës. Legjenda dëshiron t'ia kushtojë ndërtimin e qytetit dashurisë së pamatë që kishte Piroja për Antigonën. Historia e qytetit antik të Antigones është një histori dhe një dëshmi e një dashurie të madhe. Edhe kjo vjen nga vetë përmbajtja legjendës së Antigones, qyteti cili mori emrin e bashorte së mbretit Piro, mbretit të Molosve dhe njëkohësisht edhe mbretit të Epirit. Një figurë shumë e shquar e antikitetit, që si pas të gjitha legjendave, ka pasur një respekt jashtëzakonshëm përderisa një qyteti vendosi emrin e bashorte së ti. Kjo tregon që në Iliri dhe në Epir kishte një respekt për figurën e femrës dhe kjo shfaqet jo vetëm në emrin e Antigones, por edhe në dy rastet të tjera që Pirua i Madh i Epirit ka ndërtuar qytete të reja dhe ka vendosur emra të femrave që i ka pasur më pranë dhe që i ka dashur më shumë, si që ishte emri i vjerës Berenikës, të cilën ja ka vendosur një vend banimi të ngjashëm me Antigone në zonën ku jetonte fisi Thesprotëve, në Thesproti. Ndërkohë që si pas legjendave, edhe në zonën e Vlorës, në Mavrov të Vlorës, në rënojat që ekzistojnë edhe sot e kësaj dite në Mavrov, ka ekzistuar një qytet me emrin Olimpia, që mendohet se ka qenë emri i mbesës Piros Epirit. Antigoneja është ndërtuar gjatë shekullit të 3 para Krishtit. Muret e saj rrethuese janë 4000 metra të gjatë, kanë 3 porta dhe 13 kulla katërkëndore. I gjithë qyteti shtrihet në një relief tarracor prej 45 hektarësh. Akropoli ndodhet brenda fortifikimit dhe ndahet nga pjesa jashtë në qytetit përmes një muri të fortifikuar. Në qytet hasen tri tipe të ndryshme banesash, tipike të kohës. Nga gjetjet arkeologjike dëshmohet se banorët e Antigones ishin artizan të zot në prodhimin e qeramikës dhe punimin e metalit. Nga ana tjetër, edhe gjetjet arkeologjike në këtë qytet flasin për faktin e njohur historik që në Iliri dhe në Epir figura e femrës ishte shumë e respektuar dhe shumë e vlerësuar. Mjafton të themi që një nga gjetjet më impresionuese në Antigone është figura e Sfinksit, një figurë gruaje, një portret gruaje me krah shqiponje dhe me një këmbë luani. Është vërtet një statuet shumë interesante e cila sot ruhet si një nga objektet më të vlerësuara në Muzeun Historik Kombëtar në Tiranë. Bashkë me artefaktet që dëshmojnë prodhimtarinë artizanale të qytetit, janë gjetur dhe vegla bujqësore të cilat flasin për lidhjen e banorëve me bujqësinë dhe blegtorinë. Nga ana tjetër, monedhat e gjetura në qytet tregojnë se banorët
kishin lidhje tregtare me qytetet më në zë të Ballkanit Jug Perëndimor. Kështu janë gjetur monedha të qyteteve që përkisnin lidhje sepirote, të Korinthit, Korkyrës, Ambrakis, Larisës, Argosit të Amfikolis, qyteteve të Peleponezit dhe Ahes, Tarentit, si dhe qyteteve Buz Adriatikut, Durahut e Apolonis, Orikut e Bylisit. Po ashtu gërmimet arkeologjike çojnë në përfundimin se edhe Antigonea ka prerë monedhat e veta, çka tregon pushtetin ekonomik të qytetit. Ndërgjetjet e tjera përfshihen edhe disa mjete të përdorimit të përditshëm në banesën e Antigones. Mjete të përdorimit të përditshëm nga gratë. Mund të përmendim këtu gurin e blojës, me cilën gratë e këtij qyteti bënin, bluanin produkte të bujqësore, kryesisht drithrat. Ndërkohë që ka edhe mjete zbukurimi, mjete të shumta zbukurimi, varse, vathë, unaza, të cilat tregojnë atë që gruaja ishte e vlerësuar në të gjitha aspektet, edhe në paraqitjen e saj të jashtme. Duke pasur parasysh vendbanimet e tjera më të vogla të luginës së Drinosit, arkeologët arrinë në përfundimin se Antigonea ka qenë qendra e një shoqërie vendbanimesh të bashkuara në një aleancë politike, ushtarake dhe ekonomike, i njohuri Koinonioni kohës. Pas Koinonionit të Foinikes, Antigonea duhet ketë qenë koinoni më i rëndësishëm i gjithë Kaonis. Nga ana tjetër, rrugët tregtare që vijnë nga Butrinti, Vlora dhe Apolonia, duke ushtrir drejt lindjes, e vendosin Antigonen në pozicionin strategjik për ruajtjen dhe kontrolin e tyre. Shkëlqimi Antigones mori fund në luftën e tretë Macedonase, kur generali romak Paulus Aemilius nështroi lidhjen Macedonase e pastaj bastisi dhe shkatroi nga themelet 70 qytetet e Pirit. Romakët thonë Antigonea u ndërtua prej dashuris dhe u shkatrua prej urrejtjes. Dashurojnë shenjtorët? Me gjas dashurojnë, sepse janë njerëz, kanë veprimtari njerëzore të natyrshme, përpara se të shpallen shenjtorë e të kthehen në kulte lokale. Për të krishterët ortodoksë të zonës së Shqipërisë së Mesme, vend të veçantë në jetën shpirtërore të tyre, por edhe jo vetëm, zë edhe shën Joan Vladimiri, shenjtori i shekullit të 10, që zgjodhi të varrosej në një pyll pranë vendit ku sot ndodhet manastiri me të njëjtin emër. Mes traditave të ndryshme të gojdhënave që rrëfejnë jetën e shën Joan Vladimirit, hasim edhe një variant të përvetshëm, një histori dashurie. Joan Vladimiri ishte sundimtari Dukles, njërës prej provincave më të fuqishme të shekullit të 10. Vladimiri shquhej si sundimtari i urtë dhe i drejtë dhe mbante marrëdhënie të paqta me fqinjet, perandorinë bizantine dhe perandorinë e parë të Bullgarisë. Pavarësisht kësaj, teksa mesjeta nuk shquhet për paqe, po për luftë, edhe Vladimirit iu desh të luftonte me car Samuelin e Bullgarisë, i cili dëshironte të shtrinte zotrimet e tij edhe në Durrës. Vreti bulgar, car Samueli, arriti të pushtonte territorin e tij dhe Joan Vladimirin ta vendoste në zgjirit e sklavërisë të burgosur në palatin e tij në Ohër. Kësësoj, Joan Vladimiri dergjej në burgjet e nëndeshme të palatit të Samuelit, teksa vizitohej her pas here nga vajza e vetë mbretit Samuel, Theodora Kozara. Theodora Kozara ishte një vajzë të jetë e kultivuar, ishte një vajzë me një dukatë të krishterë dhe e përkorë. Vazhdimisht ajo, pavarësisht veprimeve të babait të saj, përpiqi që t'i lehtësonte sado pak dhimbjet dhe vuajtjet e të burgosurve të babait.
Gjatë vizitave që Kozara bënte në burgun e babait të saj, ajo vjen në kontakt me Vladimirin. Mençuria, kultivimi dhe zyuarësia e Johan Vladimirit e bën për vete Kozarën. Po ashtu, dit pas dite, mes bisedave që kultivonin mes tyre, Johan Vladimiri u mahnit nga mençuria, edukimi, por dhe bukuria dhe përkora e Kozarës. Kështu mes tyre krijohet brenda zinxhirëve të burgjeve një ndjenjë e bukur dhe ngrohtë dashurie. Kozara merr guximin dhe i del përpara babait të saj dhe i kërkon me ngulm që të martohet me Johan Vladimirin, sepse është tejmase dashuruar me të dhe një vendim i ndryshëm nga i babait të saj do ta shpjente Kozarën në veprime që do t'i jep në fund jetës së saj. I detyruar nga presioni Kozarës, por duke parë edhe preardhën princërore të Johan Vladimirit, cari Samuel vendos që të kryej kurorëzimin e të bijës së tij me Johan Vladimirin. Kësaj, Vladimiri dhe Kozara rimarin hegemoninë e Dioklesit dhe si prik, car Samueli u sakton edhe qytetin e Durrësit. Kurorëzimi i tyre zhvillohet nga një ceremoni madhështore e cila ndodhë në vitin 1010. Rallë ndodhë që jetët e shenjtorve apo vendet e shenjta kushtuar atyre, si që është manastiri i Shën Johan Vladimirit, të lidhet me këto grinca personale pa peshën e arit që shoqëron rëndom mbretrit, apo blozën e tymit të kandilave dhe qirimve që shoqërojnë lutjet ndaj shenjtit. E botën dëndi njale, bashkë me njallin tënde mide, o Kriste rëndi... Këta element fshien në përreshta librës të vjetër e gjithnjolla dhe nxjerrin kokën jo vetëm për të na kujtuar se jetë e vdekje shkojnë përqafuar, si thot Lazgushi i Madh, por edhe se dashuria me shenjtrin vinë për të zbutur e mjekuar zemrën e pelegrinit. Folklori i Shqipërisë së mesme karakterizohet ndër të tjera edhe nga këngët e dashurisë, të cilat për shkak të natyrës së tyre që përthithet gjerësisht janë kudo të pranishme në sfera të ndryshme veprimtarisë njerëzore dhe pranë çdo individi në përgjithësi. Gjejmë në to dashuri të sapo lindura, gjejmë ftesa dashurie, propozime për dashurinë, lavde thurur dashurisë, por nga ana tjetër edhe vaje për plagët e dashurisë apo për dashurinë që përfundon tragjikisht dashurinë fatale. Duke parë këtë prodhimtari të begat në këngë, vjen më së natyrshmi që edhe gojdhënat që ecin krah për krah me këngën të jenë po kaq të begata. Kronologjikisht këto gojdhëna dhe këtë prodhimtari folklorike e hasim kryesisht në periudhën që përkon me periudhën osmane në Shqipëri. Historitë e dashurive janë të mbushura me të dashuruar që vrasin veten, a vriten në duele. Por ka edhe prej tyre, si për të lidhur përjetësisht fatalitetin me dashurin, të cilat rëfejnë se të dashuruarit mbeten fatkeqësisht pashijuar dashurin e tyre. Në anën e djathtë të lumit Erzen në fshatin Mullet të Tiranës, ndodhet një memorial i periudhës osmane që prej vendasve quhet Tyrbja e Nusëve, ose Tyrbja e Nusës. Gojdhënat japin dy variantet historisë që lidhen me memorialin. Si pas njërës, aty pranë vendit ku sot ndodhet memoriali, dy fise në gjak mes njëri tjetrit po qisnin pushke luftonin. Pa asnjë lidhje me përplasjen e fiseve, aty pran kalonte një karvan dasmorësh që kishin marrë nusën në shtëpi të babës dhe po e çonin tek dhëndri. Një plumb qor, i qitur prej fiseve ndër gjakse, gjeti nusën dhe e vrau në vend. Atëherë dasmorët, që se kishin çuar ende nusën tek dhëndri, por as e kthenin dot në shtëpi të babës, e varrosën në mes të rrugës, aty ku edhe u vra. Teksa po ta çonin në njërën prej shtëpive, e para do të hapte gjak për vajzën e vrarë, kurse e dyta do të hapte gjak për nusën e prerë në besë. Një histori e trisht që pa dashje flet edhe për pozitën inferiore të femrës nuse në familjen shqiptare gjatë periudhës osmane. Kurse gojdhëna e dytë edhe më absurde, rëfen se dy karvan dasmorësh po kalonin në për një shteg, duke ecur në drejtime të kundërta me njëri tjetrin. Si pas zakonit, kur dy karvan piqen, ai i dasmorëve kaloni pari. Mirë po, kësaj herë ishin puqur dy karvan dasmorësh.
Pasi u përpoqën të merreshin vesh, duket se kokat e dasmorëve të nxehur nga gëzimi e afërmendës edhe nga pija, nxorën armët e shtin mbi njëri tjetrin. Plumbat e qitur qëlluan mes të tjerëve edhe dy nuset. Këto vdekje tragjike, por edhe absurde njëkohësisht, ndoshta i kthjelluan dasmorët dhe i bën të binin e një mendje të paktën për një gjë. T'i varrosnin dy nuset në një varr të përbashkët. Tragjikja dhe historitë e dashurisë baresin dorë më dorë. Veç dy rioshve mesjetar, Romeos dhe Julietës, që i përjetësoj në dramë Shakespeare-i, bota mbarë ka mbajtur mende ka përjetësuar histori dashurie të papërmbushura. Në përgjithësi, nuk kemi në Shqipëri letërsi të formatit tipik mesjetar me romanca romantike, si në rastin e letërsisë evropiane, por konkretisht në Shqipërinë e mesme kemi këto gojëdhëna, që na rrëfejnë dashurinë humbur tragjikisht, pas të cilës emërtohet dhe një vend gjeografik pranë komunitetit. Brenda këtij kuadri do ta vendosja dhe ekzistencën e toponimeve apo të vendeve fizikisht të vizitueshme, siç është Mali i Vashës në Elbasan, Vorja e Shikëve ose Vorja e Shikut në ndrojqë të Tiranës, Tyrbja e Nusës ose Tyrbja e Gocës në Tiranë dhe në Elbasan gjithsesi. Ndan në rrugës automobilistike që lidh Tiranën me Kavajën, në të dalë të fshatit ndroq, është fort i njohur toponimi Vorri i Jashikut ose Jashikëve. Autor të ndryshëm e kanë mbledhur historinë dhe kanë rishkruar që prej mesit të shekullit të 19. Kurse banorët vazhdojnë ta ritregojnë si të ishte historia e tyre personale, njëkohësisht duke u mburur me trashëgiminë që ruajnë. Historia në fjalë rreket të përjetësoj dashurinë e bukurisë, bijes së Selman Agës dhe faqe bardit nga fshati Bozangjie afër ndroqit. Varianti më i sakt i gojëdhënës rrëfen se faqe bardi, i cili ishte hyzmeqar te Selman Aga, u dashurua me të bukurën bukurie. Kur zotria hetoi dashurinë e të rinjve, për të shkëputur nga njëri tjetri e fejoi të bien me një djalë tjetër, sipas zgjedhjes së tij. Të rinjt kundërshtuan, por fjala e dhënë skthehej. Ditën e dasmës, kur karvani krushve kishte marrë nusën për ta çuar në shtëpi të dhëndrit, faqe bardi u doli përpara dhe u kërkoi t'i alinin atij nuse, pasi dashuria i lidhte më fort se fjala dhe premtimi. Krushqit nuk e përfillën dhe u nisën sërish për rrugë. Atëherë faqe bardi nxori koburën dhe qelloi mbi nusën, duke e lënë të vdekur. U kthye nga krushqit e çmeritur, u tha: "Tani na martoni të dyve këtu." Dhe qelloi edhe mbi veten. Krushqit i varosën të dy të rinjt bashkë dhe vari u quajt ndërbreza Vorri i Jashikëve. Sigurisht, jo çdo legjendë është krejt e pabazuar në realitet. Venda si thonë se aty ku sot ende ruhet toponimi, ndodhej një rrap dhe nën të ndodhej vari i të rinjve. Në shumë mënyra interpretimi dhe komunikimi me gojëdhënën, do të ndalesha tek njëri aspekt, respekti për dashurinë tragjike. Vari i heroit ose monumenti vetvetiu për shkak të monumentalitetit që e karakterizon, distancohet nga komuniteti dhe nuk është pjesë së tashmes. Përkundrazi, qoftë gojëdhënat e dashurisë së humbur, qoftë objektet monumentale që shoqërojnë ato, janë më pranë së të përditshmes së komunitetit. Dashuria dhe humbja e saj, apo fati i keq, siç e themi në gjuhën e përditshme, i flet njeriu më thjesht dhe më drejt për drejtë vetvetiu, e bën njeriu dhe komunitetin të lidhen më afër me të, duke ndjerë dhimbjen e efemerës që s'është më si të vetën dhe duke u identifikuar me dhimbjen e tjetrit. Ti dhe unë kemi kaq dashuri, sa që djegë si zjarë. Në të gatuem një grusht dhe prej nga krijojmë figurën tënde edhe figurën time. Pastaj marrim figurat, i thyem copa, i përzijem copat me ujë dhe krijojmë figurën tënde edhe figurën time. Unë jam në baltën tënde. Ti je në baltën time. Në jetë ndajmë një mbuloj. Në vdekje, do të kemi një qivur. Ah,
Alipa Shtepelena është një nga personalitetet më të shquara të historisë shqiptare. Natyrisht që koha në cilën veproi Alipa Shtepelena, koha në cilën u lind, u rrit, bëri karrierë, ishte një kohë e turbullt, një kohë e cila në mjedisin shqiptar lidhet me atë që ne e quajmë anarkia politike, që do të thotë se dyert e mëdha shqiptare, duke përfituar nga të gjitha privilegjet që u ofroi koha osmane, ishin fuqizuar së tepërmi dhe tashmë ishte koha që në këtë mjedis problematik, rivaliteti dhe konflikti, kush e kush të dilte të triumfonte, të kishte sa më shumë privilegje dhe të dilte në majë. Kështu që edhe Alipa Shtepelena ishte personazhi që u përfshi në këtë luftë të madhe, në këto rivalitete të ashpra dhe sigurisht i ardhur nga një familje ndryshe nga të tjerët, jo me ndonjë background të fuqishëm siç ishin familjet karakteristike shqiptare të asaj kohe, por gjithsesi një njeri energjik, dinamik, i cili e shfrytëzoi situatën kaotike që sundonte në mjedisin shqiptar dhe jashtë shqiptar, një mjedis ku pushteti qendror ishte dobësuar dhe familjet e mëdha lokale ishin fuqizuar së tepërmi. Në këtë mjedis natyrisht që Alipa Shtepelena spikati, duke qenë njeri që nuhaste shumë politikisht, njeri me dinakri, me shkaftësi të veçantë, njeri i aksionit, një njeri i cili për të realizuar ambicjet e tij politike nuk kursente asgjë, qoftë edhe dhunën e shfrenuar. Dal nga dal, Alipa Shtepelena bëhet personazhi kyç, jo vetëm në kuadër të shtetit Osman, por dhe në marrëdhëniet midis shtetit Osman dhe fuqive perëndimore. Çdo sundimtar i gjithpushtetshëm paraqitet i ashpër në dukje, por delikat në intimitet, i pamëshirshëm armisht, por zemërgjër dhe i epshëm përpara dashurisë. Kështu e karakterizon gojdhëna Alipa Shtepelenën, i cili u martua me të njomën Vasiliqi dhe i dhuroi këtë kështjell. Si çdo burr ambicioz që kërkonte të ngjiste shkallët e hierarkisë në administratën vendore, edhe Aliu i Tepelenës i përdori lidhjet martësore jo thjesht për të ndryshuar gjendjen civile, por edhe si ura aleancash. Me ndërmjetësinë efektive të SAM-s Hankos, martesën e parë lidhi me Eminen, të bijën e Kaplan Pashës, sundimtar i pashallëkut të Delvinës. Ishte viti 1768 dhe Aliu duhet këtë qenë si ndonja 20 vjeç. Synimi i tij kryesor nuk ishte kurorëzimi i dashurisë që kishte për Eminen, por dëshira për të bërë pjesë e oborrit të pashallëkut, teksa ëndërronte të bëhej sundimtar i Delvinës. Me gjithë vrasjet emblematike që shkaktoi futja e Aliut në familjen e Kaplan Pashës, pashallëkun e mori në dorë i biri i Kaplanit dhe plani i Aliut dështoi. Më vonë, duke dashur të krijonte lidhje familjare me Parin e Aninës, u martua me Zil Hakon, të bijën e Tahir Pashës. Siç pohojnë biografët e Aliut, çifti nuk e konsumoi martesën, pasi lidhja e saj ishte krejt politike. Veç dy bashkëshortëve, Aliu rrethoi vazhdimisht nga vajzat dhe gratë e haremit të tij, mes të cilave shquante një georgjane e bukur, të cilën e pati vendosur në sarajin e Tepelenës. Pavarësisht nevojës së përhershme të Aliut për të qarkuar nga femra të lakmueshme, kur sundikua nga ndonjëra prej tyre, asnjëra s'arriti të sklavëronte të plot fuqishmin Luan të Janinës. Kur u martua me Vasiliqin në moshën 65 vjeçare, kishte të paktën 100 vajza në sarajet e Janinës.
teksa martesat e tjera të Aliut ishin më shumë aleanca se histori dashurie, duket se jeta e trazuar ja pat vluar dashurin për vitet e pleqëris, dhe kjo dashuri pati fytyrën dhe emrin e Vasiliqis. Vasiliqi Kondakçiu ishte e bija e Kiçës dhe pati lindur në fshatin Plisivic të Filatit më 1789. I ati ishte prisi i nështetasve të krishterë të fshatit ku banonte. Në akuzën se në fshat ishin strehuar dy falsifikatorë, më 1805 ushtarët e Ali Pashës plaçkitën fshatin dhe vranë cilin do që u rrek t'i ndalonte. Ata që i shpëtuan shpatës, i zvaritën si robër në sarajet e Janinës. Të gjithë kishin për të bërë mish për korbat, si kur të mos kishin pasur Vasiliqin mes tyre. Kur fshatarët robër i nxorën para Aliut, me një mënyrë të pashpjegueshme dhe të papritur nga askush, Vasiliqia qetësoi tallazet e pashait dhe i zbuti zemrën. Fshatarët e destinuar për t'u ekzekutuar u lanë të lirë, kurse Vasiliqia u bë pjesë e shtëpisë Aliut. Që këtë çast, filloi dhe fama e Vasiliqisë si mbrojtëse e bashkëbesimtarve të saj, të krishterëve, që ishin në shtetas të pashallëku të Janinës. Më 1808, Aliu e zyrtarizoi lidhjen në Vasiliqin duke u martuar me të, pavarësisht kundërshtive të bashkëshortes tjetër të liqme e Mines, e cila jetonte në konakët e Janinës. Mjeku dhe historiani mirënjohur Ioannis Lambridis shkruan për Vasiliqin. Aliu e dashuronte me pasion të madh, për shkak të bukurisë së pashoqe, por edhe për shkak të urtësisë shembullore që kishte. Por aq sa jetoi me Aliun, ajo u bë shpëtimtare dhe bamirëse, duke zbutur hovet e përbindshit dhe duke shpëtuar të krishterët nga kasapana. Tëmetat e Neronit i shtroi me urtësinë vet, kurse dëshirat keqbërëse të Tigrit i paqtoi me ëmbëlsinë e saj, duke ushtruar ndikim mbi Aliun përmes veprave të saj bamirëse dhe të pëlqyeshme. Biograf të ndryshëm e përshkruajnë se cili si pas frymëzimit të vet engjëllin e pleqërisë së Aliut. Por duket se në një pik janë në një mendje. Vasiliqia nuk kërkoj kur të largohe nga Aliu. I mbeti ati i besnike deri në vdekin e ti dhe më pas deri në vdekin e saj. Pashaj madhështor, por i vetmuar në madhështin e vet, gjeti më në fund atë që kërkon të ketë çdo njeri i kësaj bote, dashurinë. Duket se pashaj që e mbante pushtetin me mjete mizore, zbutej e qetësoi si foshnjë kur mbështeste kokën në prerin e Vasiliqis, atë kokë që më 1821 u peshua me arë dhe ofiqe të rëndësishme për atë që do t'a priste. Delikatesa e sundimtarit nuk shpaloset vetëm brenda mureve të sarajeve osmane në Janin. Gojdhëna popullore thotë se për të shijuar hiret e bashkëshortes re dhe në shenjë përkushtimin ndaj saj, pashaj ndërtoi një fortecë romantike në mes të ujrave të gjirit me emrin Panormos, më vonë Porto Palermo, në zonën e Himarës, mes fshatrave Potam dhe Qeparo. Aty, sipas përfytyrimit popullor, këndellej Aliu me Vasiliqin. Në fakt, realiteti qëndron fort larg legjendës. E gjithë zona bregdetare Adriatikut dhe Jonit përbënde teritor me interes për Republikën e Venedikut dhe zotrimet e saj në atë që quaj Stato Damar. Mes shumë fortesave bregdetare, të cilat kishin qëllim mbrojtjen e transportit detar nga dhe drejt Venedikut, një prej tyre ishte edhe ajo ndërtuar në Porto Palermo të Himarës përpara fortesës ekzistuese. Fortesa e sotme ka formë trekëndore me tre kulla poligonale në qoshe. Ndërtesa është embulluar me taracë dhe në parapetin që e rrethon janë hapur shumë frëngji për topa. Në brendësitë fortesës ka salla, depo dhe kthina. Lidhja e katit përdhes me taracën kryhet përmes shkallëve të vendosura në brendësitë të saj. Të gjitha dhomat dhe kthinat janë të mbuluara me qemer. Mbreslënse është hyrja kryesore e fortesës, e cila ndodhet në mesin e njërit ball mes dy bastionesh.
Si pas literaturës e deritanishme, projektin e fortesës e përpiloj një oficer francez dhe ndërtimi i saj përfundoj më 1804. Data e ndërtimit vetvetiu përjashton dhe mundësin që këtë bastion luftarak Ali Pasha t'ja ketë bërë dhurat Basiliqis. Pasi ereja i krishter e takoj për erë të parë Pashain Musliman më 1805. Pak pasi kishte mbushur 16 vite jetë dhe si kundër thamu martua me të më 1808. Si që ndodhë shpesh, arsyeja e gojdhënës jo gjithmonë përputhet me arsyen e pushtetit. Mirë po, pavarësisht kësaj, gadishulli i mënjanuar i Porto Palermos dhe fortesa që lartohet melankolike mes detit kaltërosh, si kur i bëjnë një hon dashurisë së Aliut dhe Vasiliqis, më ëmbël se çdo pen e frymzuar poeti. Plinë kraharorin tim, thoshte. Dhe unë e gdhia në kraharorin tëndë, të aq lartë sa më qojnë puthjet e tua, për humbe. Mbam tani, qieli është dheu im, toka e gjerë është qieli. Në trupin tëndë, lindem në vdes dhe lindem. Përmes këtyre historive, u endëm sa në domenin e ngjarjeve reale, e sa në atë të rrëfenjave, në përcopza monumentesh, mure kështjellash, apo memorialesh, aty ku pashalar, shenjtor, apo luftëtar, se cili në rrethanën e ti, lan gjurm konkrete të ndjenjave e dashurive të tyre, gjurm që unë gjajnë atyre luleve të ralla, që qelin shkëmbinjve e që na kujtojnë edhe njëherë, se nga takimi luftës me dashurin, shpesh lind paqja e bukura, the Arctic.